pa! Klisma e vajzave që duan të arsimohen. Të të marsi është klisma e vajzave që nuk duan të martohen mosh të hershme. Të të marsi ishte klisma e mira grave që sot nuk janë mes nesh, sepse institucionet tona nuk e kanë bërë të tyre në tyre. Duam të protestojmë për një jetë, të paktën për vajzat tona, një jetë pa dhunë. Sot në protest natyrisht ju do marrë pjesë sepse jo vetëm në Shqipëri, po edhe në Kosovë, edhe kudo, edhe në Maqedoni, sot protestohet kundër dhunës ndaj grave edhe kundër vrasjeve të grave. It was important for us to be with the women of the world this day, so we decided to join the Albanian women to cry, to fight, and we will do it all the time until it will be a safe world for us. Kërkojmë forcimin e shërbimeve mbështetëse për të mbijetuarit e dhunës. Më shumë strehim shtetëror. Linja telefonike falas për raportim. Shërbime këshillimi dhe ligjore falas. Kërkojmë që shteti të promovoj barazin gjinore dhe edukimin feminist në lëndë të posaçme të kurikulave shkollore për të parandaluar dhunën dhe ndërgjësuar fëmijët për të shpër stereotipe dhe dhunën strukturore.